Bashkia Durrësit ka njoftuar online afatin e përfundimit të kërkesave të aplikimit të bursave studentëve për vitin akademik 2017-2018, për vitin e parë. Sipas këtij njoftimi bëhen me dije detajet e dokumentacionit që duhet të dorëzohen për përfitim burse për vitin akademik 2017-2018 nga studentët. Cikli i parë, koha e plotë mbështetur në vendimin e Këshillit të Ministrave numër 903 të datës 1/12/2016, të ndryshuar për të përfituar bursë për vitin akademik. Ky dokumentacion duhet të plotësohet pranë drejtorisë Arsim Kulturës. Në njoftim bëhet me dije se kur plotësohet kriteri 1, 2 dhe 3 i këtij vendimi të Këshillit të Ministrave për studentët e shkëlqyer, aplikanti duhet të sillë kërkesa me shkrim nga kryefamiliari drejtuar bashkisë për përfitim burse, certifikat familjare, vërtetim studenti ku vazhdon studimet në cilin fakultet, si dhe fotokopinë e kartës së identitetit të studentit, fotokopitë notarizuar diplomës së shkollës mesme etj. Ndërsa kur plotësohet kriteri 5 si bursë për studentët në nevojë, aplikantët duhet të sillin kërkesa me shkrim nga kryefamiliari drejtuar bashkisë për përfitim burse, si dhe certifikatën familjare, vërtetim studenti ku vazhdon studimet në cilin fakultet, fotokopi të kartës identitetit të studentit. Në njoftim bëhet me dije edhe kriteri vërtetimit të masës së ndihmës ekonomike që përfiton ose jo familja. Seksioni ndihmës ekonomike në bashki, me vërtetim të ndihmës ekonomike që duhet të ketë shënuar numrin e dosjes dhe të jetë shënuar qartë shuma e ndihmës ekonomike, me shifra dhe me fjalë, si dhe masa e ndihmës ekonomike e plotë ose e pjesshme. Vërtetimi duhet të jetë me numër protokolli, i nënshkruar nga përgjegjësi i seksionit të ndihmës ekonomike ose nga kryetari i njësisë së veçqeverisës vendore dhe të jetë i vulosur. Po ashtu edhe në raste të tjera. Afati përfundimtar i dorëzimit të dokumentacionit për studentët e vitit të parë pranë drejtërisë së Arsim Kulturës është data 30 janar 2018.